Përse nuk e fitoi Big Brother VIP Kosova, ja si përgjigjet Gjesti. Gjesti ka folur mbi rrugëtimin e tij në Big Brother VIP Albania dhe atë në Big Brother VIP Kosova, teksa po diskutonin për eksperiencat e tij në reality show. Rozana e provokoi duke e pyetur se përse nuk e fitoi Big Brother VIP Kosova. Përgjigja e tij ishte e papritur, ka qenë hile. Duke vënë re tensionin e krijuar nga deklarata e tij, ai shtoi më tej për të zbutur situatën: "Ju mendoni se ka qenë hile, kur të dalim jashtë të tregoj, mos më detyro të flas." Kujtojmë se Gjesti e nisi rrugëtimin e tij në tetor të vitit të kaluar si konkurrent në Big Brother VIP Kosova, e ndërsa tani ndodhet në Big Brother VIP Albania 4. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.